Heqja regjimit të vizave me zonën Schengen është parë nga kryeministri Sali Berisha si një element nxitës për prodhimin vendas. Një ditë pas kthimit nga samiti i Lisbonës, kryeministri Berisha në mbledhjen me deputetët demokrat ka theksuar se ky vendim do të bëjë që vetëm në këtë vit të rritet me 2% prodhimi i brendshëm. Ky vendim më i rëndësishmi pas rënjes së perdes së hekurt për liritë individuale dhe dinjitetin e shqiptarëve, por njëkohësisht edhe bonusi më i fuqishëm që Bashkimi Evropian i ka bërë ndonjëherë ekonomisë shqiptare, se ka një impakt jashtëzakonisht madh në ekonomi. Unë pres që vetëm ky vendim të rrisë me 2% prodhimin e brendshëm vitin e ardhshëm. Asgjë nuk ndihmon ekonominë më shumë sa liria e qarkullimit të njerëzve, të mallave, dhe unë e quaj këtë vërtet bonusin më të madh që Bashkimi Evropian i ka bër ekonomisë shqiptare. Duke cilësuar si një akt historik për Shqipërinë këtë vendim, kryeministri Berisha nuk ka nguruar të shigjetoj kryebashkiakun Edi Rama, duke kërkuar më njëherë nisjen e zbukurimeve të qyteteve të Shqipërisë për festat e fund vitit. Zoti Berisha tha se edhe në rast se ndonjë kryebashkiak është në zi, qytetarët shqiptarë kanë çfarë festojnë në këtë vit. Jemi në prag të festave. Të filloj më njëherë se o kemi arsye për të festuar këtë vit, prandaj të filloj zbukurimin e qyteteve. Këshillat bashkiake, edhe në qofë se në një kryebashkiak është në zi, për shkaqet veta, a i letërin dhe shprimin e ti, qyteti duhet të gëzoj, qyteti duhet të festoj. Gjatë këti takimi, kryeministri nuk ka nguruar të garantoj sërish vendet e Bashkimit Evropian, se qytetarët shqiptarë do të din të respektojnë mundësinë e dhënë për të lëvizur lirisht në zonën Schengen.